Durrësi është mbërthyer gjatë ditëve të fundit nga moti i acartë. Mëngjesin e sotëm në rrugët e qytetit kanë qenë të pranishme ngricat. Si pasojë temperaturave të ulta, kanë ngrirë edhe ujë në shatërvanin kryesor, i cili gjendet në sheshin Liria. Po kështu, vështirësi kanë asur edhe drejtuesit e automjeteve për të ndezur makinat këtë mëngjes, ndërsa duket se moti i ftohtë do të marrë kthesë në mesin e kësaj jave. Ditën e nesërme pritet që temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit në Bregdet të arrijnë nga 0 deri në 7 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë në tokë dhe mesatare në det me shpejtësi 35 km/h nga drejtimi lindor-veri lindor, duke krijuar në det një dallgëzim prej 3 ballë.